Erion Velia, unë s'kam qëtë më ramë të natën. Ka marë, që kur kanë erë kanë prishë, i kanë po filloj, kësë ti i rjenë leprake kanë e kanë, po nuk i maj menë se nuk kam fushim me folë, kur të erë madhë i glenë gjëta, e më bashit për jashtë, e më bashanë dëmorish që dëmorish, së mund vjetur me thanë, po e ja pas ka pa luj me marvejet i shala, edhe mos dëshin, e shpeter jënë velia masatinë e ti, bashkë me kriministri, se ju një mësohë, parlament policë, gardë policë, protest policë, tu policë, kanë e kanë policë, mos e rëtho shtek, mos e rëtho popin të në qështu. Por e rjenë velia, hapi dyrë, se merë me të marë gruën, me të marë shpejnë, me të marë familin, me të marë armen, ti dele i vretë. Në shumë vremë kanë, ju kini ki palate bëllë, ato për të qeverinë shqiptore. Jo, apër, vetëm baj apër. E në pra, unë ka mërë për të uruë, për një vlenë gjatën me shokët e vetë si amrejen. E uruë sa ma shpitë në të i masatyne, bashkë me diramen, se kur kemi ardhë, kur ka mërë, kam hi mërejen, vini thamë, mosë mërë me gazetarët e me poplin, a besën e, unë nuk besëj qeverin ma, unë besëj vishë zotin, se njeri për tokët nuk besëj. Të e në mërëza, të e në hajduta, të e në kriminella, të e në trasparë, shushë se kam pjozë, në dumë drejtësi, drejtësia djekë në zërë, djetë drejtësia djekë, nuk ka drejtësi ma. Të lutem, të lutem.